Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Zyrtare, Enkelita Libeja, i mbajti sot një konferencë për shtypë së bashku me profesuesin ligjor të PD-së Rezart Kthupi. Ai deklaron se projekt rezoluta e propozuar nga Edi Rama një ditë më parë erdhi në këtë kohë sepse laku i spakut ka shkuar deri në nivelet e larta të qeverisë. I vetmi që nuk ka shkuar në dyert e spakut është Edi Rama. Me hapat vegjële të sigurt spak po ecën drejt majës së qeverisë më të korruptuar të këtij shteti. Laku ka shkuar tek ai. Kjo është përgjigja e pyetjes pse tani. Ka edhe një përgjigje tjetër. Një muaj më parë parlamenti, rreth 110 vota, bëri provën gjenerale se mund të marrin reforma ligjore në rastin e amnistisë. U hap një dritare që mund të përfitonin shumë të dënuar nga spak dhe gjykata e posaçme. I mbani mend për betimet e Ulsimanjës. Media brenda një muaji ka raportuar pikërisht se spaku, 100 subjekte të dënuar nga spak dhe GKK, përfituan nga amnistia, nga cilët sipas medias 40 të dënuar për ushtrim të ndikimit paligjshëm, 60 të dënuar për korrupsion shpërdorim detyre, apo shkeljet barazisë në tendera kanë përfituar edhe gjyqtarë të dënuar. Një front i tërë anti-spak nxirret nga burgu dhe dekurajon prokurorinë e përgjithshme. Hapi i fundit ishte ai djeshmi me projekt rezolutën, thot Alibeaj.